Me aksionin e saj të dhunshëm, opozita e ka bërë më të lehtë zgjedhjen e Hashim Thaçit si president i vendit. Kështu e komenton në intervistë për Vision Plus analisti Milaim Zeka, votimin me 71 vota pro të Thaçit në postin e kryetarit të shtetit. Mendoj që opozita kosovare i ka ndihmu shumë, jashtëzakonisht shumë, zgjedhjes së Hashim Thaçit, president i Kosovës. Shqiptarët e Kosovës janë shumë të ndjeshëm ndaj metodave të tilla që po sillen dhunë dhe opozita e Kosovës nuk ka dhënë para elektoratit asnjë alternativë se janë më të mirë se sa opozita aktuale. Dhe unë mendoj që është hap pozitiv normalizimi i institucioneve të Kosovës. Zeka nuk përjashton mbajtjen e zgjedhjeve të reja në Kosovë. Ai shton se kauzat e opozitës dhe përdorimi i gazit në kuvend kanë patur si qëllim kryesor shpëtimin e deputetëve brenda radhës së saj nga gjykata speciale. Kriza nuk do të thellohet, por nuk përjashtohet mundësia që do të kemi zgjedhje të parakoshme. Krejt kjo rrëmuj e cila po bëhet që 6 muajt e fundit, ka vetëm një qëllim, shtyrjen sa më shumë të implementimit të gjykatës speciale, e cila do të akuzoj njerëz nga gjitha palët, do akuzohen njerëz të vetëvendosjes, do akuzohen njerëz të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe do akuzohen edhe njerëz të Partisë Demokratike të Kosovës. I pyetur nëse posti i presidentit do të ishte një mburoj për Hashim Thaçin dhe gjykatë speciale, Zeka thekson se kjo zgjedhje nuk do të përbënte pengesë për këtë institucion. Nuk krijon asnjë imunitet të qenurit president, por gjykatës do i hyp shumë më lart marketingu në qoftë se Hashim Thaçi arrestohet si president. Unë mendoj që Thaçi ka bërë një hap jashtëzakonisht të mençur, që e ka pranuar gjykatën speciale, sepse Kosova duhet të pastrohet prej këtyre akuzave ndërkombëtare, që janë absolutikisht akuzat fabrikuara nga pala serbe, por ne kemi hyrë në proces të rëndë nga që kosovarët nuk kanë qenë të zotë me kriju vetë këtë gjykatë speciale. Dhe nuk ka rëndësi ashta por nuk ashtë Thaçi president. Analisti Zeka, i cili ka qenë i pari që ka publikuar në portalin e emisionit Parotla, ekzistencën e një liste politikanës që do të jetojë nga gjykata speciale, ka thënë se ky hetim do të shërbejë për pastrimin e imazhit të Kosovës dhe prek të gjithë klasën politike në vend.